Mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Çojmë titujt kryesor. Nga sot SPAK është funksional. 8 prokurorët e parë bën betimin para presidentit dhe më pas Këshilli i Lartë i Prokurorisë zgjodhi me shumicë votash prokurorin Arben Kraja si drejtues të kësaj njësie. Kraja tha se tani duhet kenë frikë ata që shkelin ligjin. Brenda një dite ndodhën 3 vrasje e para në Korçë, kur një 49 vjeçar u gjet pranë dyqanit të tij vrarë me thik në zemër dhe i djegur, ndërsa në Patos ndodhi një vrasje dyfisht, një 22 vjeçar polici burgjeve qelloi mbi 2 të rinj pas një sherrri. Është hapur gara për zgjedhjen e kompanisë që do të ndërtojë me koncesion aeroportin e ri të Vlorës. Kontrata do të jetë ndërtim, shfrytëzim dhe transmetim me një afat 35 vjeçar. Një nga kushtet e vendosura është që biletat duhet jenë të lira. Qeveria ka lehtësuar procedurat për punësimin e të huajve në Shqipëri, ndërsa më parë kërkoi një kohë gjatë dhe procedura të ngatruara, tani tregu i punës është hapur, ndërsa shtetasit nga vendet e Ballkanit Perëndimor mund të punojnë në Shqipëri pa leje pune. Për shkak të zvarritjes së pazakontë në krimin e qeverisë së re në Kosovë, aktori ndërkombëtar është hedhur në aksion për zhbllokuar situatën. Sot ka patur reagime të forta nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Britania e Madhe, ndërsa në Prishtinë kanë shkuar edhe deputet gjerman. Një tjetër tërmet i fortë tronditi sërish vendin pas dite. Lëkundja u ndje në orën 17:03. I gjeu mjofton se magnituda ka qenë 4.3 e shkallës së Richter, ndërsa thellësia 29 kilometra. Epiqendra e tërmetit ka qenë 9 kilometra në veri të Durrësit, por u ndje edhe në Tiranë, Vorë dhe Fushkruj. Ministria e Mbrojtjes njoftoi se nuk ka raportime për dëme materiale apo për lëndime të njerëzve, por lëkundja shkaktoi panik. Nga sot, SPAK është funksional. 8 prokurorët e parë bën betimin para presidentit dhe më pas Këshilli i Lartë i Prokurorisë zgjodhi me shumicë votash prokurorin Arben Kraja si drejtues të kësaj njësie. I pyetur nga gazetarja e Top Channel Anila Hoxha, prokurori Kraja tha se tani duhet të kenë frikë ata që shkelin ligjin. Arben Kraja, i moshës 55 vjeç, lindur në Shkodër dhe banues në Tiranë, është kryeprokurori i SPAK që do të hetojë korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar. Disa minuta pasi u votuan në KLP pas garës me Altin Dumanin dhe Edvin Kondilin, kryeprokurori i SPAK paralajmëroi abuzuesit e ligjit. Kush janë ata që do të tremen parë? I ashtë për brenda ligjit. Kush ke ligjin duhet të tremet. I njohur si prokurori që çoi para drejtësisë për korrupsioni gjyqtaren e lartë Majlina Andrea, apo si prokurori i dosjes Durrës Kukës, me të dyshuar të atëhershëm Lulzim Bashën. Në platformën e tij para KLP-s, Arben Kraja garantoi se SPAK-u nuk do të favorizojë miqt apo të lajë detyrimet ndaj të tjerëve. Tashmë, kryeprokurori i SPAK garanton edhe qytetarët. Të kenë besim se gjithë ne si grup atje do bëjmë maksimalen për të arritur rezultat. Me rivalët e garës dhe të tjerët, Kraja do të punojë tashmë në SPAK për të cilin pritshmëritë janë të larta. Detyra juaj e parë si kreu i SPAK. Ka shumë detyra për të bërë, pa diskutim do bëhen gjitha. Falenderoj anëtarët e Këshillit të gjithë, edhe ato që zvotuan për mua, sepse treguan që unë kam nevojë për diçka për të përmirësuar dhe besoj që do realizoj bashkë me gjithë të tjerët atë që për çaj minis dhe për çka kemi filluar. Ju shpalosët platformën tuaj ditën e kaluar dhe thatë që nuk do ketë më vend për miq dhe të preferuarit. Do jesh vendosur deri në fund për këtë. Pa diskutim, si gjithë të tjerët. Arben Kraja ka nisur karrierën si jetues në 1987-ën, më tej jurist pranë policisë financiare. Gjatë viteve 2001-2002, ishte drejtori i njësisë antikorrupsion pranë Këshillit të Ministrave, për të kthyer më pas edhe si prokuror, duke përfaqësuar akuzën në çështje të jurisdiksionit fillestar në gjykatën e lartë, mes tyre edhe ato për shpifje kundër disa deputetëve. Por sfida e kryeprokurorit të SPAK-ut dhe 7 të tjerëve lidhet tashmë me premtimin që ata dhanë për luftë ndaj korrupsionit. Kush do jetë dosja e parë, zoti Kraja? Nuk e di, dosjet aty që janë do të zgjidhen gjitha me radhë. Faleminderit. Mbas kësaj deklarate, kryeprokurori i SPAK Arben Kraja u drejtua në këmbë drejt shtëpisë të tij, ashtu sikur se ka vepruar gjatë këtyre viteve, kur ishte në detyrë si prokuror pranë prokurorisë së përgjithshme. Nga sot,
kryeprokurori i SPAK, që do të hetojë krimin e organizuar dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë, nuk do të ketë më këtë itinerar. Tashmë, mbrojtja e tij si një nga njerëzit më të rëndësishëm që pritet të hetojë çështje të bujshme, do të jetë krejt tjetër. Më herët, 8 prokurorët e SPAK u betuan përpara presidentit Meta, duke i hapur kështu dritën jeshile ngritjes së këtij organi të rëndësishëm për hetimet e korrupsionit në nivele të larta dhe krimit të organizuar. Ndjekim Muhamet Veliu. 8 prokurorët e SPAK u betuan përpara presidentit Republikës Ilir Meta, duke i hapur kështu dritën jeshile ngritjes të këtij organi të rëndësishëm për hetimet e korrupsionit në nivelet më të larta dhe krimit organizuar. Prokurorët e SPAK të gjithë bashkë mbërritën në presidencë pak minuta përpara orës 9:30 minuta për të betuar me dorën e vendosur mbi kushtetut. Prokurorët Elida Kaçkini, Enkeleda Milonaj, Edvin Kondili, Behar Dibra, Arben Kraja, Klodian Braha, Enet Nakuçi dhe Altin Dumani, pas ekzekutimit e himnit kombëtar dhe leximit të vendimeve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, duke vendosur dorën mbi kushtetutën e Shqipërisë, u betuan pas leximit të formulës së betimit. Presidenti Meta uroi suksese dhe punë të mbar prokurorëve të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pak momente pas këtij betimi, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë përgëzoi 8 prokurorët antarët e parë të zyrës së prokurorisë së posaçme. Ky zhvillim, thot Ambasada Amerikane, shënon një hap të rëndësishëm në themelimin e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe krimi organizuar SPAK. Nga dita e sotme, Shqipëria ka një organ prokurorësh të angazhuar për të identifikuar, hetuar dhe vënë përpara drejtësisë zyrtar të kaluar apo aktual dhe bos të krimit, individ që në kohë të vjetra janë konsideruar si të paprekshëm. Ndërsa Shqipëria nis një fazë të re të zhvillimit të saj demokratik dhe ligjor, Shtetet Bashkuara do të mbeten një partner i palëkundur në mbështetje të SPAK dhe të gjithë atyre që kërkojnë t'i japin fund pa ndëshkueshmërisë dhe të sjellin drejtësi për popullin shqiptar, thekson Ambasada Amerikane në Tiranë. Të shtunën do të mbahet në Tiranë samiti i vendeve të rajonit për të diskutuar Schengenin ballkanik. Në këtë takim mungon Kosova, ndërsa është konfirmuar pjesëmarrja e 2 përfaqësuesve të posaçëm të Departamentit të Shtetit për të ndjekur punimet. Presidenti Thaçi i kishte deklaruar më herët mos pjesëmarrjen e tij në samit. Ndryshe nga 2 samitet e më përparshme në Nish dhe Ohur, ai i Tiranës për Schengenin ballkanik të shtunën do të jetë në mbikëqyrjen amerikane. Një burim diplomatik i tha Top Channel se në këtë takim të radhës Departamenti Amerikan i Shtetit do të dërgojë 2 përfaqësues të posaçëm për të ndjekur nga afër punimet e samitit. Shtetet Bashkuara përmes të dërguarit special për Ballkanin Matthew Palmer e kanë mbështetur qysh në fillim nismën e përbashkët rajonale të Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Top Channel po ashtu ka mësuar se në samitin e të shtunës do të jetë i pranishëm edhe presidenti i Malit të Zi, Milo Đukanović. Sa kaq palamerikane e sheh me shqetësim refuzimin e deritanishëm të Prishtinës për të bërë pjesë e nismës dhe burimet rezervuara diplomatike, i pohuan Top Channel sa ata i kanë kërkuar me insistim autoriteteve kosovare për fshirjen në këtë nisëm. Presidenti Hashim Thaçi ka shpjeguar përmes një postimi në profilin e tij në Facebook arsyet e refuzimit të ftesës së kryeministit Rama, gjë që sipas tij nuk ka lidhje me marrëdhëniet e shkëlqyera mes Kosovës dhe Shqipërisë, por me faktin se Serbia nuk e njeh Kosovën. Ndërkohë që Kosova është ende pa qeverinë e dal nga zgjedhjet e fundit, e në të tilla kushte nuk dihet se cili do të jetë qëndrimi zyrtar i ekzekutivit të ri të Prishtinës në këtë drejtim. Tashmë, nisma e Schengenit ballkanik mbështetet pa ekuivok jo vetëm nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe nga vetë Bashkimi Evropian. Deputetët e opozitës parlamentare kërkojnë që të ndryshohet sistemi zgjedhor për të votuar me një sistem proporcional kombëtar. Opozita e re zyrtarizoi kërkesën e saj për ndryshimin e sistemit zgjedhor nga proporcional rajonal në kombëtar me lista të hapura, para se Komisioni i Reformës Zgjedhore të mbyllte punimet për këtë vit. Ne kërkojmë një sistem të listave të hapura ku qytetarët shqiptar jo thjesht votojnë, por të zgjedhin përfaqësuesit e tyre. Socialistët janë komod me sistemin aktual edhe pse një shteg i lan të hapur, nëse një kërkesë e tillë do të vinte edhe nga opozita jashtëparlamentare, atëherë të majtët kanë gati propozimin për shkrirjen e koalicioneve.
Ne mendojmë që sistemi nuk është i keq aktual, por nëse ka një konsensus të gjerë dhe bijmë dakord për një sistem, mund të kemi edhe ne propozimet tona për sistemin, mund të shikohen çështja koalicione, mund të hiqen koalicionet, por ne ja kemi lënë këtë të drejtë partive opozitare, qoftë atyre që janë në parlament, qoftë atyre jashtë parlamentit. Ekspertët prezantuan në Komisionin e Reformës Zgjedhore draftin e tretë, ku bie në sy parashikimi për hapjen e kutive përmes një mekanizmi të ri. Pra ideja e krijimit të një metodologjie nëpërmjet sampullit, kampionit të përzgjedhur rastësor, ku kuti të caktuara do të hapen për të ripar pas daljes rezultatit dhe kjo do të sjellë një transparencë më të madhe zgjedhore. Dhjetori u mbyll pa miratimin në parlament të fazës së parë të reformës zgjedhore, atë të përkthimit në amendamente ligjore të rekomandimeve të ODIR, edhe pse mazhoranca kishte premtuar të kundërtën. Është hapur gara për zgjedhjen e kompanisë që do të ndërtojë me koncesion aeroportin e ri të Vlorës. Kontrata do të jetë ndërtim, shfrytëzim dhe transmetim me një afat 35 vjeçar. Hapet gara për koncesionin e aeroportit të Vlorës. Tenderi ndërkombëtar u njoftua nga Ministria e Infrastrukturës. Koncesioni do të jetë 35 vjeçar dhe parashikon ndërtimin dhe shfrytëzimin nga privati. Më pas me mbarimin e afatit, prona kalon në duart e shtetit. Oferta duhet të paraqiten deri në 12 mars të 2020-s, kurse shpallja e fituesit dhe nisja e punimeve duhet të bëhen brenda majit të vitit të ardhshëm. Ministra Belinda Balluku tha se operimi i një aeroporti të ri do të rrisë konkurrencën dhe do të ulë çmimet e biletave. Konkurenca mes këtyre aeroporteve do të ulë ndjeshëm çmimet e fluturimeve dhe do të rrisë numrin total të pasagjerëve. Aeroporti do të ndërtohet në akërni të Vlorës dhe do të ofrojë mundësinë edhe të fluturimeve transoqeanike. Parashikon fluturime direkte transoqeanike për shkak të kushteve teknike që ky aeroport do të ndërtohet. Pra për herë të parë nga Shqipëria, ne mund të kemi linja transoqeanike të cilat do aksesojnë Kanadan, Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera. Ndërtimi një vepre të tillë sipas qeverisë do të ketë efekte pozitive në ekonomi, si në zhvillimin e zonës duke ofruar vende të reja pune, ashtu dhe në zhvillimin e industrisë së turizmit për shkak të afërsisë me Bregdetin e Jugut. Qeveria ka lehtësuar procedurat për punësimin e të huajve në Shqipëri. Ndërsa më parë kërkohej një kohë gjatë dhe procedurat të ngatruara, tani tregu i punës është hapur. Ndërsa shtetasit nga vendet e Ballkanit Perëndimor mund të punojnë në Shqipëri pa leje pune. Shqipëria do të shndërrohet në një vend ku shtetasit e huaj mund punësohen lirisht. Përmes disa ndryshimeve radikale në ligj, qeveria ka hequr thuajse tërësisht kufizimet për punëtorët e huaj, duke hapur tregun e punës edhe për shtetet që nuk janë anëtare të Bashkimit Evropian. Ndryshimet vijnë përmes një projekt ligji të miratuar në mbledhjen e fundit të Këshillit Ministrave. Sipas draftit, i cili do t'i dërgohet parlamentit për miratim, shtetasit e 5 vendeve fqinje të Ballkanit Perëndimor si Serbia, Bosnia Hercegovina, Kosova, Mali Zi dhe Maqedonia e Veriut nuk do të kenë më nevojë për leje pune për të punësuar në Shqipëri. Për punëtorët që vinë nga këto vende, leja e punës hiqet në mënyrë të përhershme. Por Shqipëria do të hapet edhe për punëtorët e të gjitha vendeve të tjera të botës në rastin e fatkeqësive natyrore. Sipas projektligjit miratuar në qeveri, leja e punës hiqet për çdo të huaj, që do të punësohet në sektor të ndryshëm me qëllim rregullimin e pasojave dhe rimëkëmbjen nga fatkeqësi natyrore. Kjo do të thotë se menjëherë pas miratimit të ligjit në parlament, bizneset shqiptare që do të punojnë në ndërtimin e banesave apo infrastrukturës publike të dëmtuar nga tërmeti, mund të punësojnë punëtor nga çdo vend i botës, pa patur nevojë për leje pune. Por punësimi këtyre shtetasve lehtësohet edhe kur nuk ka fatkeqësi natyrore. Aktualisht një biznes shqiptar mund punësojë një punëtor të huaj vetëm nëse ka publikuar për 4 javë vendin e lirë të punës dhe nuk ka arritur të gjejë punëtor shqiptar. Me projekt ligjin e ri të qeverisë, ky kufizim hiqet dhe bizneset shqiptare mund të aplikojnë direkt për leje pune për të huajt, pa patur detyrimin që të kenë kërkuar më parë për punëtor vendas. Liberalizimi i tregut të punës është hedhur fillimisht si ide nga disa biznese të mëdha vendase, por ky propozim është shoqëruar edhe me debate publike për shkak se Shqipëria ka papunësi të lartë. Ardhja e të huajve, veçanërisht atyre nga vendet e botës së tretë, pa pengesa për të punuar në Shqipëri mund të bëjë presion për uljen e rrogave dhe të lërë të papunë punonjësit shqiptar. Por qeveria dhe bizneset e kanë justifikuar këtë mas me argumentin se vendi ka mungesë punëtorësh. I kanë mjaftuar vetëm 4 ditë punë mjeteve të rënda të Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit për të shkatruar tërësisht 7 pallate në qytetin e Laçit. Në vend të tyre do të ndërtohet një lagje tërësisht e re.
Këto renoja tregojnë se çfarë ka ngelur nga 7 pallatet e shembura nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në Laç. Për 4 ditë me radhë, ruspat e IKMT-s hodhën në tokë pallatet e dëmtuar rënd nga tërmeti i 26 nëntorit. Më parë ata ishin inspektuar nga grupet e ekspertëve që i klasifikuan si të pabanueshëm, kjo për shkak të dëmtimeve të rënda që kishin marrë nga lëkundjet sismike, ndërkohë rrezikonin seriozisht të shembeshin vetë. Banorët nxorën shtëmundeshin nga shtëpitë e dëmtuara, pjesa më e madhe e tyre është streuar për momentin në hotelet e qytetit të Lezhës, ndërkohë që ju është premtuar se do të ndërtohen banesa të reja. Përveç këtyre pallateve, në Laç parashikohen të shemben objekte të tjera të shpallura të pabanueshme. Tirana nga ajri ofron një pamje të trisht të pallateve me depozitat e mëdha të ujit në Taraca. Inxhinierët thonë se ato duhet largohen menjëherë dhe tregojnë se si lagështira dhe pesha kanë dëmtuar Taracat. Mungesa e ujit 24 orë i ka detyruar banorët e Tiranës të vendosin depozita mbi terracat e pallateve. Por inxhinierët thonë se kjo është e rrezikshme, veçanërisht në pallatet e vjetra, ku soletat mund të jenë të amortizuara ndër vite për shkak të lagështirës. Siç mund të shihet, në këtë pallat ja vendosur një sër depozitash, pesha e së cilave është e pallogaritur. Përveç asaj janë ngarkesa të cilat janë vendosur në mënyrë abuzive, të thotë që janë vendosur në sasi shumë të mëdha. Ndërkohë, kur flasim për Taraca, kemi parasysh që janë dhe në ndikimin e lagështirës dhe si pasojë e tillë kanë sjell dëmtim të strukturës hekurit për shkak të korozionit dhe më pas dhe këto mund të krijonin probleme në ndërtime dhe pa pasur probleme tërmet. Ky është shembulli konkret se si pesha e depozitave dhe lagështira e krijuar ndër vite kanë shkaktuar këto probleme, të cilat u vënë në dukje edhe nga tërmeti i datës 26 nëntor. Shikoni që hidrozolimi ka qenë i dëmtuar totalisht dhe kjo tani për shkak të ngarkesës së depozitave që kanë qenë mbi 15 depozita sipër, ka bërë këtë çarje. Për këtë arsye, Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi një vendim për heqjen e depozitave nga terracat e pallateve, të cilat ekspertët i vlerësuan si të pabanueshëm. Ndërsa pallatet që nuk kanë pasur dëme dhe kanë depozita në terraca, bashkia do të lehtësojë procedurat për lejet që banorët të mund të vendosin një depozit të madhe nën tokë. Për inxhinierin e ndërtimit Erion Softa, përjashtim nga heqja e depozitave nga terracat, duhet të bëjnë vetëm panele diellore. Janë prodhuar për të vendosur atje dhe japin shërbim shumë mirë për qytetarët, kuptohet dhe kanë dhe ngarkesë më të ulët se sa depozitat. Po duhen vendosur në vendet e duhura, në kujdesin e dur. Një sherr banal përfundoi me një vrasje të dyfisht në qytetin e Patosit. 2 të rinj mbetën të vrarë nga plumbat e armës së një 22 vjeçari. Autori i arrestuar është një polic i grupit të shoqërimit të burgut të Fierit. Viktima e tretë e një vrasje është regjistruar sot në fshatin Mborje në Korç. Tronditet qyteti Patosit nga një vrasje dyfisht para ditën e sejntes. Elis Kapa 22 vjeç dhe Manol Rapa 26 vjeç mbetën të vrarë pasi ndaj tyre Martin Skëndaj qelloi disa herë me plumba pistolete. Autori i kësaj vrasje të dyfisht i arrestuar pak momente pas krimit ishte i punësuar si gardian burgu. Krahas armës së shërbimit, Skëndaj mbante me vete edhe një tjetër armë me të cilën kreu vrasjet. Policia ka mundur të rindërtojë të gjithë dinamikën e vrasjes. Fillimisht vrasësi dhe 2 viktimat janë zënë pranë qendrës shëndetësore. Nga hetimet paraprake dyshohet se shkaki i kësaj vrasje të dyfisht është një sherr çasti për një grua, por policia po heton dhe ndonjë lidhje të mëparshme me sulmuesit dhe viktimave. Sipas policisë, autori dhe njëri nga viktimat ishin bashkëfshatar. Martin Skëndaj, autori i sulmit, shërbente si polic në grupin e shoqërimit në burgun e Fierit. Këtë të njëjtë kishte telefonuar dhe ka kërkuar leje nga puna me justifikimin se kishte thyer krahun. Ndërkohë edhe në fshatin Mborje të Korçës është shënuar një tjetër vrasje. Flamur Duçi ka marrë një goditje me thik në zemër, ndërsa ka djegje në pjesën e sipërme të trupit. Viktima Duçi u gjeti pa jetë në afërsi të dyqanit në pronësi të tij. Për këtë vrasje nuk është zbuluar ende autori. Për shkak të zvarritjes së pazakont në krimin e qeverisë së re në Kosovë, faktori ndërkombëtar është hedhur në aksion për të zhbllokuar situatën. Sot ka patur reagime të forta nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Britania e Madhe, ndërsa në Prishtinë kanë shkuar edhe deputet gjerman. 2 deputetët gjerman Christian Schmidt dhe Peter Bayer përdorën deri dhe emrin e kancelares Angela Merkel për ta nxitur vetëvendosjen dhe lidhjen demokratike të Kosovës të arrijnë marrëveshjen e krijimit të qeverisë.
LDK si mbriti porosia që si parti partnere të heq dorë nga posti i presidentit sepse prioritet tani ka qeveria. Tani për tani nuk është koha të zgjidhet presidenti, por duhet krijuar ekzekutivi. Të dyja palët duhet të krijojnë një qeveri stabile dhe të mos bëjnë lojra taktike. Mundet dhe duhet të ketë një marrëveshje të besueshme ndërmjet partnerëve. Bayer tha se krerët e lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s e kuptojnë shumë mirë përgjegjësinë që kanë pas zgjedhjeve të 6 tetorit për të formuar një qeveri të qëndrueshme. Një gjë të cilën të gjithë duhet ta kuptojnë është se bisedimet për koalicionin kanë mbërritur në një pikë ku të gjithë janë përfshirë dhe duhet ta kuptojnë që nuk duhet të humbin kohë në hollësira teknike. Është koha për të parë njëri tjetrin në sy dhe të kuptojmë që mirëbesimi është thelbi. Nëse në të vërtetë ekziston ky vullnet politik që e kemi ndjerë mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike për të formuar qeverinë për të mirën e qytetarëve të Kosovës, ju takon përgjegjësia për ta bërë atë realitet. Diplomatët perëndimor bën thirrje gjatë ditës për formimin sa më të shpejtë të qeverisë së re. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian, misioni i BE-s për sundimin e ligjit dhe krerët e misioneve diplomatike të vendeve anëtare u shprehën në një komunikat të përbashkët se zgjedhjet i dhanë mundësinë popullit të Kosovës të ushtrojë të drejtën e vet demokratike për të votuar dhe zgjedhur udhëheqësit dhe ky është thelbi i procesit demokratik. Ambasada amerikane në Prishtinë i bëri e hong këtij qëndrimi, duke theksuar se qytetarët e Kosovës po presin me padurim një qeveri që do të sjellë ndryshime pozitive. Qëndrimin e saj e mbështeti dhe ambasada britanike në Prishtinë. Javën e ardhshme pritet të mbahet seanca konstituive e Parlamentit të ri të Kosovës, por lëvizja vetëvendosje dhe LDK-ja që dolën të parat në zgjedhje ende nuk e kanë arritur një marrëveshje për bashkëqeverisje. Dhoma e përfaqësuesve e Kongresit Amerikan miratoi 2 akuza për shkarkimin e presidentit Trump. Presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës akuzohet për abuzim të pushtetit, pasi kërkoi një vendi të huaj të hetojë rivalin e tij politik për zgjedhjet presidenciale dhe për pengimin e hetimeve të Kongresit për këtë çështje. Pas këtij vendimi, republikanët që kanë shumicën në Senat reaguan ashpër. Lideri republikan i Senatit në Shtetet e Bashkuara Mitch McConnell reagoi ashpër ndaj miratimit të akuzave kundër presidentit Donald Trump nga dhoma e përfaqësuesve. Për McConnell, dhoma e kontrolluar prej demokratëve lejoi që tërbimi i saj i motivuar politikisht të krijonte një precedent toksik, jehona e të cilit do të ndihet edhe në të ardhmen. Demokratët e kishin ndarë mendjen për ta shkarkuar Trumpin që përpara se ai të bënte betimin si president. Hetimi ndaj tij mori shumë më pak kohë se sa ato për Bill Clinton apo Richard Nixon. Kjo ishte baza më e dobët që ka pasur ndonjëherë dhoma e përfaqësuesve për të miratuar një shkarkim presidencial në historinë e Amerikës. Dhoma e përfaqësuesve e Kongresit Amerikan i miratoi mbrëmjen e së mërkurës 2 akuza për shkarkimin e Trumpit. Hera e tretë në histori që një presidenti nënshtrohet procesit të shkarkimit në bazë të shkeljeve të parashikuara në kushtetutë. Votimi historik i ndar prerazi në vija partijake, ashtu siç është ndar mbar vendi për këtë çështje, e akuzon presidentin e 45 për abuzim të pushtetit të tij, pasi i kërkoi një vendi të huaj të hetojë rivalin e vet politik për zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Akuza e dytë është për pengimin e hetimeve të Kongresit për këtë çështje. Gjyqi ndaj presidentit do të zhvillohet në Senat. Nëse ai është shpallë të pafajshëm, ashtu siç edhe pritet të ndodhë, sepse Senati kontrollohet nga republikanët, Trumpi do t'ja hedh paq. Por në zgjedhjet e ardhshme presidenciale, ai do të hyjë me barrën e një kandidati të akuzuar nga dhoma e përfaqësuesve. Gjyqi ndaj presidentit me shumë gjasë do të zhvillohet në muajin janar. Për shkarkimin e tij nevojiten 2/3 e votave të Senatit prej 100 vendesh, ku për largimin e shefit të Shtëpisë së Bardhë pritet të votojnë pak, në mos edhe asnjë republikan. Në krah të presidentit Trump, ka dalë shefi i Kremlinit, Vladimir Putin. Ai tha se akuzat ndaj homologut të tij amerikan janë të sajuara. Presidenti rus Vladimir Putin deklaroi se procesi i shkarkimit të Donald Trumpit është i mbështetur i gjithë në akuzat të sajuara. Duke folur në Moskë në konferencën e tij vjetore për shtyp, shefi i Kremlinit tha se pret që Trumpi të mbetet në detyrë, pavarësisht se dhoma e përfaqësuesve votoi pro akuzave kundër tij. Procesi ende duhet të kalojë në Senat, ku republikanët me sa di unë kanë shumicën. Partia që humbi zgjedhjet thjesht po e vazhdon luftën me mënyra të tjera. Me këtë pojim të fundit, Putin ju referua Partisë Demokrate në Shtetet e Bashkuara. Dhoma që është në duart e demokratëve votoi për 2 akuza kundër Trumpit, abuzim të pushtetit dhe pengim të punës së Kongresit.
por vendimi përfundimtar për shkarkimin pritet të mbetet në Senatin e kontrolluar nga republikanët. Putin e krahasoi procesin për shkarkimin me hetimet e mëhershme ndaj presidentit amerikan, lidhur me pretendimet e bashkëpunimit të tij me Rusin, edhe këto sipas kreut të shtetit rus të pabazuara. Në një konferencë për shtyp të mbuluar nga një numër rekord gazetarësh të akredituar rus dhe të huaj, gati 1900. Putin tha gjithashtu se Rusia është e gatshme të bjerë dakord për një traktat të ri armësh me SBA-n, por shtoi se propozimet ruse deri tani nuk kanë pasur ende një përgjigje. Nëse nuk ka një traktat të ri, atëherë nuk do të ketë asgjë në botë që do të ndalë garën e armëve, për të cilën unë mendoj se është gjë e keqe. Konferenca televizive është një ngjarje e rregullt e Putinit, të cilin ai e shfrytëzon për të lartësuar imazhin e tij, për të siguruar rusët se janë në duar të mira dhe për t'i dërguar sinjale Shteteve të Bashkuara dhe pjesës tjetër të botës.